якує мін дитне тет Big Brother від Кампіонне. Ваймаз ме чен се ешту ярë за дефуні këtit sezoni ka organizui dark për gjithë banor të shpis, ku normalisht se cilit pagun të vetat. Për zotin s'pak shte mor meni që të paguishin vet, këto si admir nga mende kokës. Jo, erdo. Filoj Big Brotherin. Mbeta çdo javë nominima e kivajtë. A kishat qifja zoj murë vërqurës, gjove. Presoj të dalë unë i pari njëre mirë nga kjo shpi, se po plakemi nga stresi. Arben nge i mutet i kujdes për të shkelish. Dakord, ku është? Mos e shkelam duket. Na moj. O gjatë, ma anë i bugatë këtua? O që në bi do për rëkirë. Pa të njësh më mbësa shumë se të fryesh në zdoashtë të mo, se të shtrejnë mërëpë me kërkalesën e me midhje. Unë kam neti jo, pa unë grëbukë vetëm asë me më hikë këtë 15 lekshë që këna pagujtë tua, kuptuar ti? Po, ashtu është, në qau karin. Ma t'ja mirë, ore. A o, do gjuar soto. Kushtë jo që drita të lajë? Kujtës portofolja! Qar ban në të qiftë të gomari, qar ban? Këm kisha dhej se 7.000 lek bërgj muaj, ku që vrau se të qirop, Suarez? Ta thua, mos pësikon një mua se unë jam kafsus, unë kafsoj, plus që po të asikos këti ja kam futur pas spine. Dhe ku s'ja fut pas spine thokve, i ka arti... Qa dhe? Si atere, marmën, kur ja fut e Maxi Lopez, sa do thuas? A i eftoj për darkë në sopi? Kë i skërdheu gruan. Se e paralizo mua betin e shkërdat. Quna unë përse të pali drashën dashurimet. Vërtet ja mora gruan Maxi Lopezit, po ama u martova bëra familje. Për kokë të zanetit. Po e pranoj që jam fuz dhe ja fuz shokve pas krave. Por ama nuk jam vrasës. Dhe vrasja këtu ka ndodhur nga njeri i dhunshëm. Kush është njeri i dhunshëm, ja ku e keni. A, që asa tja e kari? Unë kam tërtitë me salan. Rëp në në motër, këna i jafë gjerim bësh. Osa që më plasi mua të vetët të vras në i marin. I vetë mi cili mund të vras jesh kyt. Ku ti një? Qare? Pa ti, ti le geni mutit ke ka shko që i planifikon ti zësh vëndin e ekip. Ti në marem qaf edhe ne. Bolla për binë si mutit, boll fole. Pasaj, pse nuk akuzon njëri Ronaldon? Fakti që nuk është tu nuk do të thot që a i nuk e ka... E, do me thënë, kush mund të ketë vrar tjetër përveç Ronaldon? Kush? Cavani? Qysha? Po, ti e ke vrar. Ti e ke surati me të dyshim nga të gjithë dhe. Jo e bëp. Dhe një dit të pash me thik. Nuk e ke vrar i jetë. Po ti e mret, ka dole. Pëti nga mutin e di. Unë nuk e di për të ta gjej, sepse vlaj math ma ka ngarkuar mua si më të zgjuarin që jam për të detyrë të vështirë. Kush tha që ti e më i zgjuarin nga ne? Sepse unë jam vetvetja dhe nuk bëj loja këtu brenda. Tani le të filloj me timin, Luka kushtyje pak derën, ose le rapur lërë. Se vi ka një raport dhe vlaj që të djekin sytë. Ti afus dhe një por dhe tjetër t'i shtritë gjithë barkas? Ha? Ha? Ma dhe in, Elbason, prodhuar në Elbason. Sa pas bulova provën e përë, fika është prodhuar në metalurgjikun e Elbasonit. Nga Elbasani amonella. Kjo s'do të thot asgjë, sepse i që e ka ngullur është super sulmues. Vende unë sulmues jam e mret, përse ka ba lali, për zonë. Qa lidhja ka tje, Lubath? Këte e ka bërë një super sulmues që ka trathuar shumë skuadra në Europë. Dhe është sulmues i mirë për të fut mre bra krave, biles për edhe fika shka rip të zi. Braçevic, dil! Ka të drejt! Unë jam sulmuesi më i mirë në botë. Pra e pranon që ke vrarë Neymarin, ha? Jo, valla, unë nuk jam vrasës. Unë jam ajdut. Erdha të vjet topi në art, ha? Dale kriç, ha. Ça topi? Ku do vjet topi? Ça thua ti, ha? E di u kush është kriminali këtu brenda? E ka vrarë Pogba. Po Igor mos mbroj karen si shumë. Ti ishte për të vrarë kishe vrarë ty un. Pallosh. Kush ka qenë i fundit që fali me Neymarin para se të fikeshin dritat? Me mua po fliste, ne po i thoshe që fugoni po vite nga Lezhë, makina tite u vite nga Zemini. Lere, se e gjeta. Kush e vrau? Neymarin nuk e vdekur, ai po stimulon, po bën kot siç e ka zakon. Vetëm që të mos gjendë mua betën e Karit të bënda Ari. Po ty o Fox, kush të vuri të zbulosh kush më vrau mua? Rri vet tani dëgjoj Arin gjithë natën. Fau. Juri. Çe bani ky frate, iku pa paguajt. Kjo ishte dhe dita e 8 e Big Brotherit kampionve. Bash dhe të qiftën natën finale që i bjetë natën tjetër. Se ne këngull shkull këtë punë kena. Hajt natën e mirë.